Mirdita, sot po fillojmë një cikël emisionesh me temë Albanologjin, që është një term vërtet i madh, i veçantë, gjithëpërfshirës, që përmbledh shumë fusha, disiplina, dije shkencore, njohuri historike, studime, antropologji, kulturë, traditë, gjuhën shqipe mbi të gjitha, simbolet, të cilën Albanologjin pra do ta konsideroja si termin më të lartë, unikal, e përsëris gjithëpërfshirës, i cili do të funksionojë si ai çelësi i vogël i artë, që do të na tregojë të gjitha të fshetat, manipulimet, sekretet, shtegun e humbur, ku kemi mbetur në histori, dhe sot nuk po dim se kujt ja vëm fajin, por këto do të na i tregojë të gjitha Albanologjia. Albanologjia është dia jon e lashtë antike, është kultura, edukata dhe tradita e nonave, e gjyshërve, e stërgjyshërve, katërgjyshërve, e paraardhësve tonë antik. Duket si fjalë e madhe, po në fakt është shumë e vogël, është një fjalë, albanologji, e cila na tregon që jemi alban. Dhe nëpërmjet pisit të albanëve dhe kulturës së tyre, traditës së tyre, që përmblidhet në atë që më vonë do të konvertohet në shkencë të mirëfillt, në objekt të studimeve të shumë studjuesve me famë botërore, do të ecim tej në kohë, mbrapa, e do të lexojmë të gjithë atë që sot shumë pak rezulton në tekstet e librave. Albanologjia është një shkollë e madhe, me të cilën fakt jam mbrojt dhe jam edukuar. Jo për meritën time, pa qenë rasti kështu e ka dash Zoti. Ajo kultura që ti merr nga gjyshrit, nga njerëz të mençur, nga prindrit, nga njerëz me dije, në fakt i fundit i të cilëve erudit i madh, edhe albanolog i madh, ishte Atdheut, i cili na ka lënë para një 10 vjetësh. Por përpara tij ishin patëm shkalla, Mitrush Kuteli, Lazgush Poradeci, Mikel Koliqi, Lefnosi, Gjergj Fishta, Anton Arapi, Lazar Shantoja, Narezadeja, Shtjefin Gjeçovi, arkeologu i parë shqiptar dhe gjithashtu mbledhësi i atij që ne njohim si kanuni i Lek Dukagjinit, po ai është kanuni i Yllireve të parë, është më i vjetër se Leka. Leka ishte një jurist që pat studiu në Rom, drejtësi, pra ligje, të cilët fakti mbarte edhe nga paraardhësit e vet në atë mënyrën tradicionale gojë më gojë, por kishte shkuti studionte edhe në Rom, në Romën papale. Dhe vetëm sa i mblodhi këto ligje, këto kode, dhe i vuri në atë që e njohim si kodi i Lek Dukagjinit. Po në fakt që pa dërshtjevën Gjeçovi, pra ke albanologët, ke seria e madhe e albanologëve, që e mblodhi dhe na e katalogoi në një libër, në një doracak, që kemi sot të gjithë në shtëpi, ose një pjesë e jona. Pra, e lam ke Gjeçovi, arkeologu dhe ndërtuesi i katedrës së arkeologjisë shqiptare, ndërkohë që shqiptarët ishin në luftë. Ky mendonte edhe për arkeologjisë si të rindërtonte, pra shqetësonte i njëjti problem që na shqetëson dhe neve sot, mua personalisht. Atdheuti, se Flumi thoshte, një guralec i vogël na hin sandalle dhe na prish humorin, na bezdis, na shqetëson. Po me ta marr gjuhën, thoshte, me ta vjedh traditën, me ta poshnua dheun, nonën, babën. Si ndihet njeriu? Shumë keq pra.
ta ishin njerëz të shqetësuar për veten e tyre, aktualitetin, dhe për traditën, hirin, bukurin, dijet dhe burrnin e të parëve të tyre, të cilën shifnin që në përkëmbë. Për këtë motiv këta njerëz janë marrë me Albanogjin. Dhe para Gjeçovit, do të shkoj ke arbëreshët tonë të mrekullueshëm. Ke Jeronim Derada, Zef Serembe, Zef Skiroj. Ishte Derada që i mori dhe i edukoi të gjithë ta trimat e patriotët e mëdhej. Çerçistopullin, Avni Rustemin, Luiz Gurakuqin. Sepse i kemi harruar breshët, po janë pjesë e albanologjisë dhe ata, pjesë e traditës tonë lirike. Siç janë albanët e asaj që sot e quajmë Maqedoni, po në fakt është Ylliada nga Ylli, me kryeqytetin e tyre Shkupin, që në fakt ka qenë kryeqyteti i Dardanëve. E kështu me radhë. Por të gjitha këto përmblidhen në atë term fjalë unikale të artë që quhet albanologji, që u kthy në shkencë. Albanogjia ishte bazeni, mund ta krahasoj kështu. Atë bazenin, atë liçenin, nëse do të përmendja liçenin e bukur të Ohrit, i cili pasurohet dhe shtohet nëpërmjet lumenjve që derdhen në të, ujrave të pastër të kristalt, nga përrejnë, nga krojet e vegjël, pra çdo pikë uji e pasuron atë liçen. Kështu dhe çdo fjalë e bukur e mirë, çdo gjetje, çdo studim, sado i vogël, sado modest, kur është në frymë pozitive dhe i vërtet, e ndihmon dhe pasuron albanogjin. Albanogjin e kanë kthyer gabimisht në një kosh plerash shpesh herë, me qëllime të këqija ose me mediokritet, ose arrivizëm provincial, të pasjellshmit, të paditurit, dhe kanë dashur të hedhin aty brenda mistifikime, manipulime, gënjeshtra. O për t'i shërbyer dikujt që nuk na do, armikut, thonë se armikut, se armik është, ai që nuk do edhe të afrohet me pabesi është armik. Ose me i shërbyer egos së vet, për me dash, me fol me terma të mëdhej, për tema të mëdha, pa studiu, pa qenë taft, pa pas talent për këtë gjë, pa derdhur djers, për t'i rrit egon dhe emrin vetes. Por sot nuk do merrem me atë. Sot do merremi me albanologjin, që buron nga termi Alban, nga fisi i vjetër Yllire, i këtij populli të lashtë që gabimisht e kemi quajtur Yllire. Edhe Yllire si njerëz të lirë që vlerësonin lirinë dhe luftonin për të, por mbi të gjitha me Y përpara. Poshtë në jug, në Epir dhe në Greqi në sotme, nuk e prononcojnë dot termin Y dhe përdorin in. Dhe kjo I ka depërtuar, por në fakt ata janë Yllire, prej Yjeve, Yllirët, njerëz të ardhur prej Yjeve. Dhe kjo perandori e këtij populli të ardhur prej Yjesh ishte e përbërë nga 4 fise të rëndësishme, dinjitoze, le të themi që flisin të njëjtën gjuhë, pak a shumë me dialekte, por që kishin të njëjtën origjinë, vinin nga I njëjti trung, dhe këta ishin dalmatët, dardanët, albanët dhe epirotët. Ku në fakt pjesën e luanit të themi dinjitoze, me fakte, artefakte në territor dhe në tradit, në elen epirotët. Pra ajo pjesë e territorit që do ta veçoja nga Shkumbini, pra Elbasani sotëm e poshtë, deri në Egje. Çfarë ka ndodhur, do ta zbulojmë rrugës duke folur. Të na shpjegon albanologjia. Për këtyre popujve, ata më të mbrojturit, më të themi me fat ishin albanët.
në fushë të rrethuar me male, në Shqipërinë e Mesme. Krahët ja mbronin dalmatët, dardanët dhe epirotët. Për faktin se kanë ekzistuar albanët në qendër dhe në zemër të Yllirisë, me qytetin e tyre Albanopoli, e gjithë bota sot na quhen Alban. Ne jemi Albanian, vendi jonë quhet Albania, por ne jemi kushëri dhe vëllezër me dardanët, me epirotët dhe me dalmatët. Të vetmit që sot deri diku kanë ndryshuar gjuhën, e cili është në fakt elementi kryesor që e mban gjallë një popull. Por gjenetikisht ata janë Yllire, ata e dinë shumë mirë dhe e pranojnë. Në dokumentet e tyre, në katedrat e tyre, në zemrën e tyre, rreth Ylliria, ata e dinë shumë mirë. Sepse e dinë, kanë provë të të vërtetë, ata kanë të njëjtat tradita, të njëjtat zakone, të njëjtat këngë, të njëjtën histori me ne, kanë luftuar bashkë me ne, krah për krah me ne, kundër armikut. Kushdo qoftë që ka qenë ai. Ata kanë qytetet e tyre, afër bregut, afër detit, përgjithsisht, që janë identike të ngjashme me qytetet tona në vazhdimsi, të dardanëve, të albanëve, të epirotëve, që vazhdojnë dhe i gjejmë deri në poshtë në Mikenë, në Yjeve, të shfaqura madje deri në lindjet mesme, deri në Izrael. Kjo ka qenë forca e kulturës dhe e qytetërimit Yllire. Por që bota e ka bezdita përmendi, dhe po përmendet vetëm Albania, Albania, albanat. Për këtë arsye, baballarët e albanologjisë, këta që përmenda, edhe shumë të huaj, por mbi të gjitha njerëzit tanë, gjushit tanë, herë brenda trojeve tona, herë matandetit në arbëri. Ata na e kanë mbajt gjallë dhe na e kanë lënë trashëgim albanolgjin. E nisa me këtë hapje, me këtë hyrje, duke shpjegu aq sa munda në këtë kohë të shkurtër termin albanologji, po ne do të ecim, do të vazhdojmë me misione tjera, ky është një cikël i gjatë. Për të dhënë idenë se kush janë hapat që kemi hedhur, kush janë degët ku kapemi për të ardhur deri sot, deri këtu ku jemi, me pas mundësi me fol. Dhe me i dhënë kuptim historisë tonë, traditës tonë, gjakut tonë, kulturës tonë, mbjetesës tonë. Herë brenda nesh, thamë, territoreve tona, herë nga matandetit nga arbëria. Po, arbreshët tanë të mrekullueshëm, të jashtëzakonshëm, të cilët rujnë me konservatorizëm të rrallë çdo detaj që morën me vete me ikjen e tyre nga Morea, prap nga Epiri, sot e quajnë Greqi, po në fakt ka qenë Epir. Si ka mundësi që këta grekët e Mores, që kanë shkuar në Itali të Jugut, fliskan shqip, prej 600 vjetësh. Flasin shqip ata. I këndojnë këngë Mores, moje bukura More, kur të lashe mos të pash, me kostumet e tyre nga Morea, ta e thonë, ne nuk i manipulojmë dhe nuk u themi, jo tregoni që jeni nga Durrësi ju, keni ikur nga Kruja apo nga Dibra. Jo, ato e thonë qartë, ne kemi ardhur nga Morea, nga Peloponezi. Dhe në fakt flasin shqip, dhe kanë kostumet e tyre, të stërgjyshërve të tyre, që dallojnë nga kostumet e dardanëve, e albanëve, apo të dalmatëve. Po dallojnë në detajet të vogla, përgjithsisht janë të njëjtës natyrë. Tregojnë jetën, rrugën e jetës, lulen e jetës, simbolet, të ndërtuara të gjitha me lesh nga delja, dhe të gjithë mbajnë plisa për mbi krye. Do t'i ftoj telespektatorët që ta marrin seriozisht mesazhin e kësulës që kanë vu mbi krye, të plisit, apo të qeleshes, siç thonë në Epir, në jug. Qeleshe pra prej leshi. Plisi i dardanëve
si plisat e bardhë të Deborës. Sepse ky element u është falur dhe u është dhënë si dhurat atyre që jetojnë lart në male, ku ka Deborë, por është dhe simboli pastërtisë. Por gjithmonë shqiptari, Ylliri, është të vesh me lesh prej deles. Këtë do ta zbërthejmë në emisionet e ardhshme. Pra do të nënvizojmë faktin se barinjët e maleve tona, ata që mbajnë në plisat për mikrye, janë të përzgjedhur nga Zoti në kujtim të Abelit. Vëllai të dashur, djali të mirë, që Zoti e dërgoi të rriste delet, të kujdesej për delet. Dhe që në fabulën biblike, në mesazhin biblik, thuhet se vëllai vrau vllain, nga Zilia, Kaini. Në nder të Abelit, djalit të dashur, të mirë që dëgjoi fjalën e babës, ndoqi porositë e babës, me u rrit me delet, Zoti u fali Yllireve plisin. Këtyre njerëzve të ardhur nga yjet. I lëshoi mbi tokë në nder të Abelit, jo të Kainit, djalit keq. Djalit keq ziliqar, që baba i la porosi me rrit pemët, me kujdes për tokën, pra djalit të tokës. No, Abelit i la delet. Dhe këta njerëz të ardhur nga yjet, Yllirët, trashëguan porosinë e babës. Kostumet, veshjet dhe simbolet që ata mbajnë në trupe, dhe mbi gjitha plisin. Për me tregu që Abeli është gjallë, dhe ata rrisin dele. Kanë mijëra vjet që rrisin dele. Të gjithë heronjt e letërsisë apo historiografisë, të gadishullit ilirik, të detrave Adriatik dhe Jon, mesdhe, të gjithë në kolufte janë tregu burra, në kopaqe kanë rrit dele. Ky është një element shumë i rëndësishëm. Dhe këtë ne zbulon albanologjia. Nëpërmjet fjalës, domethënies, historisë, simboleve dhe plisit dhe deles. Dhe leshit të deleve që prodhon veshjet tona në mijëra vjeçar. Por bota moderne cinike nuk e donte këtë lloj tradite, e kishte bezdi. E ka pas gjithmonë bezdi. Prandaj jemi edhe sot këtu ku jemi, të bezdisur nga mohimi i historisë, nga mistifikimi i saj, por nuk na e kanë fajin gjithmonë vetëm të tjerët. Dhe këtë thot prapë albanologjia. Të gjithë baballarët e albanologjisë. Pra. Unë jam një nxënës i vogël i tyre, por gjithmonë i shkollës tyre. Prandaj jam këtu për të folur. Jam marrë me këtë punë me albanologjinë. Nuk na kanë pas fajin gjithmonë vetëm të tjerë të huhet. Shpesh herë jemi grind dhe jemi vrarë me njëri tjetrin. Kjo është provë, është fakt. Nga krenaria e tepërt, nga egoizmi i tepërt, nga uni i tepërt. Ku me të drejtë, ku pa të drejtë. Zilia dhe ego është armiku më i madh i qytetërimit. Edhe për këtë kam folë, dhe për këtë kam shkruajtur. Sepse jam albanolog. Jam djalë dhe trashëgimtar i albanologjisë. Unaz lidhse e asaj trashëgimie kulturore mijëra vjeçare që na tregon historinë e popujve të gadishullit ilirik, të cilin një gjerman dashamirë studios, politikan, jo një njeri çfarëdo, një njeri rrugë, diplomat, akademik, gjermane përsëris, thotë që Europa e shekullit të 19 ju preu mbes dhe ja ndryshoi dhe emrin gadishullit, duke ia vu Ballkari. Prej maleve Ballkan, që janë diku larg në Bullgari, që nuk janë të bazenit ilirik. Aty ndaje Ylliria me pjesën tjetër ku fillojnë Uralet. Tashi përse duhet të dominonte kultura e Uraleve në këtë pjesë tjetër ku ka pas një super qytetërim që dëshmohet nga qytetet në gjithë territorin e saj, nga gjuha,
Këngët, vallet, traditat, zakonet, ligjet, kodet pra kanunet, korpusi ligjor, që do të thotë kod penal, kod civil, kod familjar, martesat, kod administrativ, po. Kanuni i Yllirëve, i Albanëve, i Dardanëve, i Dalmatëve, i Epirotëve, i Shqiptarëve pra, sot, i përfshin të gjitha rregullat për të cilat ka nevojë shoqëria njerëzore për të funksionuar mirë, për të pasur mbarvajtje. Dhe brenda këtyre kodeve, do t'i them telespektatorëve, pleqjve dhe fëmijëve të vegjël, dhe baballarëve, që duhet t'ja tregojnë fëmijëve këto histori, dominonte kodi i nderit. Nuk kishte qetësi, gëzim dhe mbarvajtje ndër Yllire, ndër Alban, ndër Dardan, nëse nuk kishte nder dhe dashuri. Pra, Yllirët jetonin për nder dhe për dashuri. Dhe fill në reng të tretë, mbas tyre dy elementeve të rëndësishme për ta, pra nderit dhe dashurisë, ata kishin urdhrin, le ta quajmë kështu, porosin mos poshtno. Edhe kur je burr dhe hidhesh në luftë me armikun dhe fiton, dhe shpeshherë gjigant dhe njerëz të fortë dhe trima dhe burrnor si Yllirët, si Dardanët fitonin në luftë, nuk e poshtronin armikun. Por këtu do të gjejmë edhe rastet kundërta dhe do t'i analizojmë dal nga dal. Se si ka ndodhur që e kanë mohu kodin e tyre, e kanë harru, e kanë nashkalu nga ajo mënia e mbrëmshme, nga dobësia njerëzore. Duke thënë këto gjëra, duke renditur disa nga elementet, duke dashur të bëj një prezantim hyrës me këtë fjalë për shumë kënd të panjohur, albanologji, duket si një term abstrakt. Në fakt, është një çelës i vogël i artë që na hap dyert e errësirës, të atij pylli të madh, ku shpeshherë kemi humbur rrugën, por e kemi gjetur nëpërmjet njerëzve të mëdhej që ka prodhu populli jon, tradita jon, gjaku jon. Këta janë albanolog, i kemi quajtur albanolog. Dhe ky term, albanologjia pra, është ajo fjalë, ai korpus i madh dijesh, urtish, mençurish, disiplinash shkencore që i përmbledh të gjitha dhe i shpjegon të gjitha. Dhe këtë do e provojmë. Nuk do flasim shumë. Le ta përmbledhim ashtu siç duhet. Albanologjia është ajo fushë njohurish specifike ose ai korpus dijesh që sqaron dhe zbart shumë të panjohura, shumë shtrembrime, pra gjithë terrin e kohrave, spekullimet, abuzimet, mashtrimet historike, antikulturore. Ajo është çelësia që na pasuron të gjithëve. Do duhet ishte pasuri e trashëgimisë botërore, por nuk është. Them nuk është formalisht, sepse faktikisht të gjithë e njohin, ja dinë edhe vlerën, disa e duan, disa e kanë frikë si djallit e mjanin. Sepse në fakt ju zbulon ligësitë dhe qëllimet e mbrapshta që ata kanë. Albanologjia është ai thesar që merr vlerat pa llogaritshme, por vetëm nëse dikush i zbulon ato. Nuk mund të përparosh lehtë në këtë fushë, apo të zbulosh gjëra të rëndësishme, apo qoftë thjesht të kuptosh albanologjin pa ditur mbi të gjitha gjuhën shqipe dhe pa pas gjak shqiptar. Sepse do ju them një shembull shumë të thjeshtë. I fundit që i vuri emrin vetes albanolog ishte Robert Elsi, një qytetar gjerman me origjinë duket, i emigruar në Kanada, pra i lindur atje anglisht folës, apo e kundërta nuk më kujtohet tash, se dhe ai nuk u prezantu mirë dhe qartë me ne, kam folë 2 herë me te. Mësoi i gjori 35 vjet shqip, gjuhën shqipe. E nisi që në 74, aksidentalisht o taj, po nuk e di, ndoshta dhe me mision.
me porosi të kujt nuk ne tha kur, shkoi në Universitetin e Prishtinës edhe ju fut gjuhës shqipe, i pëlqeu. Ai në fakt ishte për studime filologjike dhe gjuhë të huaja në fakultetin në një nga universitetet e Gjermanisë. Dhe aty u mor me këto interesum të gjuhë të rralla dhe gjeti gjuhën shqipe. Tash kështu thot ai. Dikush ndoshta edhe ka shtyr, ka investu tek ai. 35 vjet ky djalë, ky burr u mor në mënyrë jo fort amatoreske, do të them shkencore dhe të vullnetshme, harxhoi djerës e para për të mësuar gjuhën shqipe. Por në fund fare nuk prodhoi asgjë. Nuk ja doli kërkun, nuk na kalon asnjë gjë me vlerë. Albanolog është emër i madh, do të thosh gjëra të mëdha. Në lidhje me historinë e një populli që ka ndërtuar qytetrime të mëdha në Dalmaci, në Dardani, në Albani, në Epir, deri poshtë, tham, Epir i Shtrije deri poshtë në Miken, në Yjeve. Deri në Izrael do ta çojë. Deri në Egypt, në Aleksandri, vllai Aleksandri, i Lekës të madh, Ptolemeu. Ka ndërtu Aleksandrinë. Në Izrael kam qenë personalisht, po jam i bindur dhe në Liban. Po në Liban s'mund shkoja, se kisha marrë hyrje në Izrael dhe ata nuk t'lenin, nëse kishe vull izraelite në pasaport, po kam shku të zbuloj Filipen e Filipit, qytet identik si Butrinti, si Apollonia, si Durakiumi, si Salona e Kroacisë e Dalmacisë, e të gjitha këto qytetet me radhë që kemi poshtë në territorin që sot i thon Greqi këta, Fenikasit. Ta të ardhurit nga lindja, tash i kanë vënë emrin vetes Greqi. Jo vetë, me ndihmën e rusëve, aksidentalisht anglezëve. Se patën dhe anglezët interes aty në atë territor. Në kontrollin e ujrave të Jonit. Por do të vijojmë, do të vazhdojmë me historinë në ciklet e tjera. Sot ta i thon vetes grek, qytetet i kanë Ylliere. Emrat e qyteteve të tyre dhe tempujt e perëndive të tyre në këto qytete janë Afrodita, Ylioni, Apolloni, emërtimet e herojve të tyre janë Omeri, Omeria, Meria pra asaj kënge, Uliksi, ai që ulet dhe ikën, Odiseja i thon, po është udhësia. Pra e gjithë terminologjia, heronjt, vendet, toponimet, të cilat këta matrapaz historik, Fenikas të ardhur nga lindja, apo Hitit, nuk do merr me ta fare. I thon vetes grek, por kanë grubulluar të gjithë pasurinë kulturore, arkeologjike, historike të një populli tjetër, që normalisht u tërroq, i la ato territore. Po jo tamam se gjysma e tyre flasin shqip janë narvanit. Po nëse ajo baza, ajo zemra e kësaj popullate u tërroq në male, dhe jetojnë në atë territorin që shkencëtar, dietar, politikan, diplomat me famë botërore nga popujt e mëdhenj të botës emërtuan Albani. Sot e kësaj dite. Po ka qenë emërtuar e tillë, pra në këto territore. Pra ata që gëzonin jetën e tyre detrave, aty ku jetohet mirë në fakt në breg të detit, këto qytete të mrekullueshme, elitare, luksoze, me standarde të jashtëzakonshme. Në momente tragjedie pra, mbas asaj që historikisht njihet si lufta e Trojës, ta janë të rregjura. Nga goditja, nga rënimi, nga tradhtia, të rregjur. E të gjithë kulturën, emërtimet, zakonet, toponimet, dijet i tërhoqën dhe i rritën nëpër male. Ndërtuan dhe qytetet e tyre në male. Ky popull kaq i dishëm, që qytetet e para në det, me porosi të Yjeve, të Afroditës, të Apollonit, se kemi emërtimet, Apolloni quhet qyteti. I kanë ndërtuar me gur ciklopik. Banorët kanë qenë njerëz të gjatë, të fortë nga përshkrimet. E bën Omeri në
ajo është në fakt një vepër poetike. Mirë bota e ka marrë në mënyrë të gabueshme si referencë historike. Ka ndodhur ngjarja, dihet që ka ndodhur diçka, është bërë shkak diçka që ai qytetërimi i madh me gjithë cilësi jetese që dëshmohet në urbanistikën, në arkitekturën, në llojin e gurit të përdorur, në keramikën, në mozaikun, në këngët, në vallet, që sot po të dëgjosh këngët çame dhe vallet dhe kostumet, habitesh. Duhet t'japin dorëheqjen të gjithë këta kërkuesit shkencor në fushën e artit, apo muzikologët, apo etnografët, të cilët nuk kanë dëgjuar këngët çame, muzikologjinë, apo t'jenë marrë specifikisht me kostumet e tyre, me simbolet e tyre. Bukur, kjo kulturë, kjo traditë, që ne do i dëgjojmë në sfond, regjia do ne i vendos, dhe japim kuptim këtyre fjalëve që sapo tham. Por këta njerëz që nuk merren me këto detaje, nuk mund të bëjnë dot historinë e njerëzimit, sepse kanë mohuar thelbin, ajkën. Asnjë popull tjetër nuk këndon, nuk vallëzon dhe nuk dëshmon kulturën e vet mira vjeçare nëpërmjet këtyre kostumeve, këtyre valleve, këtyre këngëve. Pra, kjo ishte në mënyra të përgjithshme dhe të zgjeruara në një kohë të shkurtër, ndoshta në një formë goxha të ngjeshur, jo fort popullore, po më shumë akademike, sepse çdo fjalë i referohet nga një kapitull i të veçantë, edhe është e vështirë që të menaxhohet në kaq pak kohë, por pikërisht me këtë qëllim e bëra këtë hyrje kështu përmbledhse për të treguar që ne do ta vazhdojmë ciklin e emisioneve duke u ndalur në çdo element të jetës dhe të albanologjisë në mënyrë të veçantë. Pra do ta ezaurojmë, do ta komentojmë me detaje simbologjinë, gjuhën, arkeologjinë, urbanistikën, historinë edhe religionin. Sepse albanologjia përfshin edhe religionin. E duhet të gjithmonë në këtë kuadrin e përgjithshëm të prezantimit të albanologjisë, që fen nuk na mësuan as romakët, as këta që i thon vetes grek, as kisha e Rusisë, e cila ishte dëshpërimi i Romës që shkoi Konstantinopollit, dhe me pushtimin e Konstantinopollit fuqia politike, ushtarake dhe fetare u transformua në Moskë. Dhe prej Moskë na kthehet të mbrapsht në formën e kishës ortodokse të lindjes, e cila ishte ndarë që me Teodosin. Roma ishte ndarë në perëndim dhe në lindje. Justiniani perëndori Yllire e vuante shumë këtë ndarje dhe ishte ai që kërkoi ta bashkonte Yllirin. Ti thoshte Romës që ne jemi bijtë dhe baballarët janë këtu, janë në Ylliri. Roma se pranoi kurrë këtë. Por do ta saktësojmë me detaje të gjithë këta në ciklet e tjera. Pra edhe fen e shpjegon albanologjia. Edhe albanët, dardanët, yllirët kanë qenë njerëz fetar. Kanë besu në Zot të Madh, në krijuesin e universit, i cili bijtë e tij kishte planetet, yjet, dhe nëpërmjet tyre kërkoi që të ketë dhe imazhin e vet me njerëz në tokë, dhe ka kriju njerëzit. Dhe popullin e tij të përzgjedhur, yllirët i pruri nga yjet. Dhe ylli i parë është Afrodita. Djali i saj është Ylli, është mbreti dardan. Afrodita, grekët, këta që i thon vetes grek, kanë harruar se kush janë. Kanë qefti thonë Afroditi, po Afroditi nuk ka asnjë kuptim. Është Afrodita.
afërdita, ylli që shkëlqen duke u afruar dita, kur agon dita, afërdita. I biri i afërditës është ylli, mbreti Dardan. Dhe prej tij emërtohen Yllirët. Edhe gjurmën e tyre kanë lënë në një kishë që sot është akoma aty në territorin e Pejës, në mastirin e Deçanit. Është një gravurë aty. Ta që erdhën pushtuesit, as nuk e din fare për çfarë bëhet fjalë. Sepse ajo kishë aty është e hershme, është ndërtuar në rënojat e një faltore, është kishë katolike, kristiane, pra e hershme 1000 ca vjet, ose 2000 vjet nëse duan të jemi bujar, por është ndërtuar në rënojat e një faltore Yllire. Kishin dedikuar një tempull perëndive, pra dëshmonin origjinën e tyre, ardhen e tyre. Dhe jo më kot aty është ai simbol. Është një njeri i dërguar me një mjet fluturues. Është aty, në këtë muralin, në këtë artin grafik vizual, në tavanin sipër të kishë. Unë kam qenë personalisht aty. Doli ai Popi Sava, fola pak me të, por në mënyrë miqësore kështu edhe pa dashur të hyjë në thella, apo nuk dinte gjë ose nuk donte të fliste. Tregoi vetëm që kjo është një kishë ku ka qenë në shtëpitë vet Skënderbeu, thoshte, Gjergj Kastrioti, nëna e tij Vojsava. E thoshte me dashamirësi ai, duke mos i rënë gjatë faktit që këtu binte në kundërshtim. Të shihin nëse kjo ka qenë kishë shqiptarësh, çfarë doni ju këtu? Se s'po e kuptojmë. Por nuk mund të bëhet debat me te, sepse ishte një territor administrativ në, le të themi, në zotrim të tyre, edhe unë nuk kisha shku me bë debat, por kisha shku si vizitor dhe si mik. Dhe me që njoh rregullat, edhe jam trashëgimtar i kësaj race, i këtij gjaku dhe i kësaj kulture, duhet me u mbajt kodeve dhe rregullave. Dua të them që albanologjia do të na japi dinjitet, do të na japi forcë, do të na japi prestigj, e do të na vendosi në atë tavolinën e kombeve ku realisht ne duhet të themi fjalën tonë. Fjalën e Yllirëve, të albanëve. Pa fjalën e të cilëve historia botërore do mbetet e errët, e shëmtuar, e cunguar, e manipuluar. E këtë ka thënë e përsëris një studjues gjerman, një politikan, një diplomat, jo një njeri i rrugë. Maximilian Lamberto. Të gjitha qytetet anësdetit, që nga Dalmacia veri perëndimore e përgjet gjithë bregdetit shqiptar, si shohim në hartë, me Durrësin, Apollonin, Orikun, Butrintin, Artën, Prevezën, deri në Korint. Se Korinti mbahet si qyteti më i lullzuar i atij pellgu atje në Peloponez. E mëtej në brigjet e Judes gjejmë identik të njëjtën arkitekturë, infrastrukturë urbanistike i jeshi të pakrahasueshme, qytetesh elitare që datojnë minimumi 1000 deri në 2000 vjet para Krishtit. I kam parë vetë personalisht këto qytete. Por mund t'i ndjekim, mund t'i shohim edhe në hartë, me foto, me video, kush dëshiron në YouTube, mund të klikoj. Yllion, Korinti, Sparta, Filipeja e Filipit, Butrinti, Apollonia. Ç'është ky qytet që quhet Apollonia? Nder të hyjit Apoll, të Zotit Apoll.
që është ky qytet që ndikoi të gjithë perëndorët e kohës së Romës, kësaj superfuqie botërore, që do të marrë monopolin mbi të gjithë historinë e njerëzve, të pellgut mesdheut, e të kulturës. Dhe në fakt, po të mos i shkosh kaq thellë sa shkojmë ne, atyre ju mbetet. Po në fakt, ata janë të thyer përballë kulturës që ofronte kjo pjesë e detit. Pra nga kishin ardhur baballarët e tyre, me Enean, Apollonia. Kjo ishte qendra më e madhe e zhvilluar estetike, kulturore, filozofike e antikitetit. Nuk ka dëshmi të tjera për këtë. Athina, patjetër, besoj që ishte vendi i bukur me atë kodrën, këta i thonë mal, ku është dhe Akropoli. E thëna, aty ku merrte pesh fjala, ku mblidheshin ta njerëzit e ditur dhe flisnin. Athina e thëna, nga hynia Athina, e bia e Zeusit. Po çfarë kuptimi ka fjala Zeus në greqisht? Ndërkohë që i afrohet shumë fjalës shqipe Zot. Zot, Zeus, Jezus. Në shqip është Jezus. Të tjerët i thonë Joshua. Latinët i thonë Gjezu. Po shikoni ku shkojmë me albanologjin, me domethënien e fjalëve. Zeus, Zot, Jezus. Pra këto qytete të pak krahasueshme elitare datojnë minimumi 2000 vjet përpara Krishtit. Kush i ndërtoi këto qytete unikale? Që i ka zili, por nuk e thot, e gjithë edhe bota sotme moderne. Këto qytete të emërtuara e të ndërtuara për nder të perëndive Afrodita, Apolloni, Epidamusi, Butrinti. Po Butrinti si? Butroti, thonë ta enciklopedistët, arkeologët që s'po ja përmend emrin, për çështje e respekti edhe mos dëshire me hyrë në konflikt. Butroti në nder të burrave të Trojës apo të Trojës së burrave. Ku gjejmë shkrime e mbishkrime të gjuhës së vjetër Ylire e Pirote, të gdhendura, jo të shpikura, jo të vizatuara. Me alfabetin e famshëm antik që mblodhi dhe na ofroi në 1805 një albanolog i madh, Teodor Haxhi Filipi nga Voskopoja, ose jashtë quajturi dhe Skaltodri. Ky alfabet kishte 52 gërma. Gërma që nuk ishin as latine, as cirilike, as arabe, as indiane, as persiane, as kaukaze. Këto gërma janë të gdhendura në të gjitha qytetet për të cilat po flasim. Të pellgut të qytetërimeve lirike. Duam të quajmë pellazg. Prej pellgut, këtij pellgu të madh. Okej. Po kam përshtypjen që me pellazg pastaj devijojmë dhe nuk e di se ku dalim. Po pellazg si pellgu i madh i qytetërimit. Është një pellg i madh. Pa diskutim në mënyrë bindëse, me gjurmë, me fakte, artefakte, me gërma, me arkeologji dhe me urbanistik, dhe me linguistik, me gjuhë pra, me gjuhësi, dhe me simbolik, me plisa, me gravura dhe në qeramik dhe në përmure dhe në mozaik, ne dëshmojmë që është banuar nga një njëjti popull, i cili pastaj për arsye të ndryshme që do t'i gjejmë, u nda, u përça, luftoi apo sulmua, diçka ndodhi. Diçka ndodhi. Por mbeti gjuha dhe rrënojat arkeologjike. Dhe gjuha është e dëshmuar në këto mure, në gur. Të gjitha këto qytete janë ndërtuar me gur, jo me drasa. As me suva, as me bojvaj. Tradita e këtyre njerëzve ka qenë me gur të mëdhej ciklopik, çdo gjë me gur, dhe arkadat, edhe dritaret, edhe dyert, janë me gur, nuk ka dras, nuk ka prezent druri fare. Dhe po kështu shkruanin në gur, linin gjurmët e tyre, dhe pjesën tjetër
e diskutonin me gojë, me fjalë. Sepse për ta fjala ishte më e rëndësishme se pena. Fjala del nga zemra. Ajo e shkruara mbi letër del nga dora, nga lapsi. Dhe në kuptimin biblik dhe fetar, nëse njeriu u prodhua nga fjala e Zotit, fjala është pjesa më e rëndësishme pra, ajo që po bëjmë tani, që po flasim, po themi. Nëse njeriu u krijua nga fjala, fjala pra ishte shumë e rëndësishme për Yllirët. Me fjalë Zoti krijoi njerëzit në dëshirë dhe për ngjasim të tij. Një dëshirë për të parë veten. Tek ca të ngjashëm me te, por të cilët i ka lënë në provë. I ka lënë në provë në varësi të porosive që ndjekin. A i ndjekin porositë e babës ta? Apo i harrojnë? Dhe kam përshtypjen që dhe Yllirët ka pas momenti që i kanë harruar dhe prandaj kanë përfunduar në disfat. Zoti i krijoi njerëzit sepse me sa duket të jetosh vetëm është e mërzitshme. Dhe i ka kriju me dashuri të madhe, u ka dhënë shumë nga vetit dhe elementet e tij. Mbi të gjitha është dashnia dhe ndërgjegja. Jo të gjithë kanë dashni, pra nuk i ngjajnë Zotit. Jo të gjithë kanë ndërgjegje, edhe janë shumë larg Zotit. Sepse po të kesh ndërgjegje, nuk i ngull thikën tjetrit. Nuk i merr pasurinë tjetrit, nuk i merr gruan, nuk i merr gjuhën, nuk i merr simbolet, nuk i merr territoret, nuk i merr kulturën dhe nuk poshtron. Po të kesh ndërgjegje, do të thotë që ke nder, jeton me nder. Dhe ke vënë në jetë porositë e babës, porositë e Zotit, të Atit, të Atdheut. Ne Atë kemi Zotin, më mëdhej kemi vendin, Yllirin, territorin tonë. Dhe këto eksperimente në fakt kanë ndodhur për gjatë historisë, e gjithë ky prezantim që bëm në hyrje, në dukje konfuz dhe i rrëmujshëm, por për mendimin tim është i rrjedhshëm, vijon, na detyron që ta fillojmë me Trojën, me këtë argument të rëndësishëm për gjithë pjesën tjetër të botës, por që në fakt është vetëm një frymëzim poetik, është një poem. Nuk e kuptoj pse ra prej e gjithë bota e një mistifikimi artistik, poetik, e një poeme epike, është letërsi. Letërsia është edhe në një farë kuptimi fiction, krimtari, jo e vërtet, jo domosdoshmërisht e vërtet. Ti këndon ngjarjeve apo një trimi që ti e ke krijuar në mendjen tënde si do doje të ishte, që ndoshta s'ka ekzistuar kurrë. Ose ndoshta ka ekzistuar diku tjetër, po ti s'e ke njohur. Po thoja që këtij trimi i ke dëgjuar zërin. Kësaj ngjarje ka ardhur ke ty si krijues, si rapsod. Për Omerin e kam fjalën. Dhe ti krijon një model, e perfeksionon atë, sepse artisti është gjithmonë i prirur ti zbukuroj, ti hiperbolizoj figurat, personazhet, në përshkrimin e tyre, në ngjyrimin e tyre, në detajet që ai jep, dhe për këtë është artist. Ti ofroj njerëzve diçka suggestive, diçka që prodhon emocione. Ne nuk mund të gjykojmë Omerin, nuk mund të gjykojmë artistin. Pra, duke folur për albanologjin, me sa shoh dhe me sa kam kuptuar në 20 ca vite studim, dhe në trashëgimin që kam marrë nga errit
e kësaj pune, vërej që ka ngecur dhe është deri diku mistifikuar kjo punë, manipuluar ke kjo poemë e famshme, ke Ylliada. Ylliada, Epopeja e Yjeve, të kënduar nga Omeri. Pra, episodet përshkruese, ezauruese të këtij cikli të madh albanologjik, do t'i fillojmë me Trojën. Aty ku unë mendoj se ka filluar edhe rënja dhe degradimi ose goditja e këtij qytetërimit të madh, përçarja e madhe, humbja e nderit, prishja e rregullave të lojës, si në rastin e Akilit, hajnia, adulteri, abandonimi, shumë gjëra të liga kanë ndodhur në atë rast. Në ato kohë që Omeri na jep në këngë. Po, histori nuk kemi. Historinë na e tregon Albanologjia me metodën e saj, me mënyrën tjetër të tërthort, nga shtegu i padukshëm, nëpërmjet çelësit të artë që na ofron. Sepse dokumente nuk kemi. Histori të shkruara nuk kemi. Gojdhënat në gjuhën shqipe, bota moderne po dhe ajo antike, duke filluar me Romën, e me Slavët, e me Otomanët, nuk po na i marrin parasysh. Por ne kemi mundësi t'u tregojmë. Ne kemi Albanologjinë, që është provë dhe përmbi provë. E thamë është çelësi artë. Nëpërmjet një shkolle tjetër, nëpërmjet gjurmëve të tjera, të nëntokës, të ujit, të artit, të logjikës, të arsyes dhe të yjeve. Sepse Albanologjinë e mbajnë gjallë dhe ushqejnë yjet akoma. Ato na zgjon nga gjumi, nga harresa, nga lodhja, nga raskapitja e shekujve, na flasin ëmbël, na forcojnë, na japin dhuntit, na japin mënyrën, energjinë për të qenë të aftë për të folur. Për të folur drejt, simas porosive. Për ta pas zemrën e pastër, zemrën e bardhë, si plisi i bardhë i dëborës që mbaj mbi kokë. Simboli të parve. Po i vure vetes plis mbi kokë, duhet të jesh i bardhë. Duhet të rish i bardhë. Pra, meqense ka ngecur tek Ylliada, tek kjo poemë interesante, mistifikuese, atëherë do të ndalemi dhe do të fillojmë me këtë. Siç e thash, Albanologjia ka lindur, është ushqyer dhe ushqehet ende sot prej yjeve. Ata na dërgojnë dijen, mesazhet për të gjetur shtegun në errësirë. Albanologjia është çelësi që na i hap të gjitha dyert, të panjohurat e mbetura gjatë kohëve. Koha, me kujdes, koha, kronosi, na i ruan dhe na i ofron të gjitha ngjarjet, zhvillimet, të cilat i mban me kujdes në arkivin e tij. Çfarë është kronosi? Kronosi për studjues të antikitetit është Zoti. Kronosi është koha. Dhe bota mendon se është një fjalë greqisht, po në fakt është shqip. Është e gjuhës tonë, yllirisht e të vjetër. Kronos si kronike kohës, kronos, me një prapashtesë greke, fenikase, apo hitite, apo më larg se aq, nuk e di, se tregojnë në legjendat e tyre persët që erdhën, i priti Sparta, Leonida e tjerë, dhis mbrapsën, për këta persët mund të kenë ardhur prapë. Qofse kanë ardhur herë, se kanë ditë që ka pas pasuri dhe të mira këtyre anëve, se luftrat bëhen për pasuri gjithmonë. Motivet e tjera janë prralla.
Kështu këta nuk e di, këta të sotmit që i kanë vënë vetes emrin grek nuk e di kush janë. Dhe çfarë do të thotë grek, duhet ma shpjegojnë domethënien e fjalës grek. Unë i dua shumë realisht. Ua kam thënë sy për sy dhe me zemër të bardhë dhe me plisë të bardhë në kokë. U kam thënë që jeni si ne. Keni gjakun ton. Keni këngët tona, vallet tona, traditën ton, qytetet tona, të njëjtën klim, të njëjtën bukë. Dhe pak a shumë të njëjtat kode. Pak a shumë, se keni humbur nderin. Keni humbur nderin sepse keni vrarë vëllain. Si Kaini Abelin. Po ne, Abeli do t'ja mbajmë nderin lartë, sepse na e kanë porositur yjet. Na kanë vënë plisë të bardhë për mikok. Me leshin e deleve të tij, në emër të tij, në nder të tij. E tani për një kuriozitet të vogël dhe të shkurtër, duke qenë gjithmonë brenda argumentit troj, do të thoja se preka këtë, i pari i Romës mban një plisë të bardhë mbi krye, Papa. Papat e Romës kanë qenë Yllire, shumica. Pata kanë frikë dhe turp ta pohojnë këtë, nuk e di përse, po nuk do të bëj përpara njerëzimi nëse nuk do të ketë nder, e nuk do të thotë të vërtetat. Këtu në foton sfond do të paraqis argumente se Sanjan Bekim Femiu me Uliksin e vërtet dhe me Uliksin në mermer, koka e cili truhet në Muzeun Vatikan. Përse nuk e thonë këta? Çfarë i pengon? Është zilia? Është dominimi i dhunshëm politik apo kulturor? Nëse ky do jetë një argument tjetër, le të merren diplomatët dhe politikanët me këtë punë. Unë sot do të flas për albanologjin. Dhe albanologjia është si kënga, si një melodi perfekte, ecën me notat e saj, me fjalët e saj të bukura, dhe në harmoni të plot. Nuk është e dhunshme, i largohet politikës dhe i largohet diplomacisë dinake. Sepse përsëri mbjeton në format e veta. Fenikat e sotëm me alfabetin e tyre, që banojnë në zonën e Peloponezit, se nga arta e këtej, nga gjiri artës e këtej, nga Kalamata, janë të gjitha arvanitas, e din edhe ata që i thonë vetes grek, e di dhe historiografia, e di dhe politika, angleze dhe ruse, edhe italiane, edhe osmane, e din këtë gjë shumë mirë, por vazhdojmë bëjmë politikë. Ata bëjmë politikë, ne bëjmë albanologji. Dhe albanologjia bëhet me dashni. Ma kalon porosi edhe gjyshi, edhe Zoti, edhe Atdheut Plumi e thoshte shpesh. Me dashni, thoshte Padër, me dashni. Emrat e perëndive, që grekët më thojnë za grek, që s'ma kanë shpjeguar domethënien e fjalës grek, grekët e sotëm pra i quajnë të tyret, kanë kuptim vetëm në gjuhën shqipe. Afërdita është hylli i dritës së shqiptarëve. Afërdita është ai hylli pra që shkëlqen aq shumë në të gdhirë të ditës, kur afrohet dita. Grekët e sotëm, fenikasit e lindjes, thonë Afroviti. Sepse, sidomos, sigurisht, nuk arrin t'ja ndryshojnë dot emrin perëndive, se nuk munden. Pastaj çupa, humbet gjithçka. Por ama ndryshojnë atë pak këndushmëri të fjalës, me prapashtesa të vogla të deformuara, Afroviti, ose Homeros, ose Akilles. Turpi më i madh i tyre është që ata thonë Afroviti dhe nuk ja din kuptimin fjalës. Përmendin një emër perëndie, të një ylli, të tempujve dhe nuk e shpjegojnë dot. Me gjuhën e sajuar që i kanë përcaktuar vetes. Sepse kjo merr kuptim vetëm në shqip. Është hyjnesha e bukurisë. Afërdita është hyjnesha e bukurisë e njohur në të gjitha katedrat. Nuk e di pse
ka hyrë bota e dijes, e kulturës, e letërsisë, e estetikës, e filozofisë në këtë labirint. Kush i ka futur? E di unë kush i ka futur? I ka futur zilia, egoja, dinakria, ligësia, grykësia për të marrë gjithçka, lufta. Lufta. Prodhon ligësi nga tërresa, labirinte dhe terrë. Mistifikim. Dhe të gjithë këta që i japin lavde dhe dafina vetes si popujt dominues të historisë, në fakt nuk shpjegojnë dot gjërat, idhujt dhe perëndit e tyre. E kam këtë mesazh dhe për botën perëndimore. Sepse këto materiale do kalojnë në anglisht. Në fakt tu po flas edhe për katedrat e Oxfordit, të Cambridgeit, të Harvardit, të Romës, La Sapienza, që nuk mund t'i shoh më me kokën lart, si mendjemdhej dhe kreneç. Ka ardhur momenti që t'ulin kokën dhe të shohin bijtë e kujt janë, të hapin arkivat, muzet, librarit, e të fillojnë të rishkruajnë historinë. Në historinë e antikitetit kemi emërtimet e qyteteve Yllion. Por nuk ja din kuptimin, ta që i thonë vetes grek. Ka një gjuhë abstrakte, të sajuar. Por merr kuptim gjuhën shqipe. Yllion, qyteti i yjit. Tempulli është i Afërditës aty. Ynesha e bukurisë. Dhe i gjejmë kokat e saj ku? Vetëm në territorin shqiptar. Ajo që romakët që bën ngërmime e vunë emrin Dea, u mahnitën, me korat e Cezarëve dhe më vonë. Është gjetur në rrethinat e Butrintit. Ajo koka e bukur. Diku është, i thonë perëndi Apollon, diku Afërdita. Por të dyja rastet i gjejmë në një territor shumë të ngushtë. Qytetin e Apollonit në nder të Apollonit në Apolloni, Butrintin e Afërditës ku gjejmë dhe kokën dhe imazhin e saj në Butrint, dhe pak më tutje, më poshtë, qytetin Yllion, ndërtuar në nder të Yllit, perëndisur. Emërtimet, toponimet tregojnë prezencën e popullit që fliset një të gjuhë. Kur kemi rreshtuar 4 mbretërit Yllire, Dalmatët, Dardanët, Albanët dhe Epirotët, dhe kur kemi thënë që janë vëllezër dhe kushrim me njëri tjetrin, dhe gjejmë gjurmët që flasin të njëjtën gjuhë dhe ndërtojnë të njëjtat qytete, me të njëjtën arkitekturë, me të njëjtën urbanistik, kanë të njëjtat zakone, sigurisht nënkuptojmë që kanë dhe 4 dialekte. Fillon me 4 dialekte. Ne flasim shqip. Një dialekt ka Toskëria e Epirit, një dialekt tjetër ka Shqipëria e Mesme e Albanëve, një dialekt dinjitoz dhe shumë të bukur tingëllues kanë Dardanët e Veriut, edhe pjesa ku të treja dialektet e para bashkohen në zonën e Ylliridës, të Lekës së Madhe. Është më e bukur, më melodiozja nga të gjitha kjo. Kështu që e gjitha merr kuptim në gjuhën shqipe, është fjala, pjesa më e rëndësishme e ekzistencës njerëzore, e jetës njerëzore. Nuk është as uji, as gjaku, ADN-ja është e rëndësishme, por fjala që ka më e rëndësishme se gjithçka tjetër. Nëpërmjet fjalëve lidhet besa, nëpërmjet fjalëve çohen punët mirë, krijohen qytetrime në marrëveshje, me fjalë merret vesh njeriu, kontratat janë shpik mbrapa. E tek e fundit prap nuk kanë vlera. Prap nuk i respektojnë kontratat. Albanologjia na tregon që o merresh vesh me fjalë, o nuk e marr vesh. O e don tjetrin me zemër dhe nga zemra den fjala, dhe ja tregon me fjalë të mira që e don, ose ndryshe nuk e don.
Me fjalë fillon dhe mbaron kjo punë. Pra, me fjalë nëpërmjet gjuhës shqipe, sqarojmë botën e qytetëruar, katedrat dhe gjithë mediokrit ton që duan të bëjnë enciklopedi, gazetari, histori apo video në YouTube, që duhet të mësojnë njerë domethënien e fjalës. Duhet të lodhen shumë njerë para se të dalin të flasin, se pastaj bëjnë qesharak. Ne duhet të jemi bindës, sepse duhet të tregojmë historinë e të parëve ton, të Atdheut, dhe të Mëdheut, duhet të jemi serioz. Duhet në marrin seriozisht të tjerët. Kush? Ata që sot kanë komandën. Se kanë merita ata, përderisa janë në krye të punëve. Dhe ne kemi kusuret tona, fajet tona, përderisa jemi në këtë pikë. Por ama Zoti nuk na ka lënë. Na ka vënë në provë. Në dete të mëdha, në tallaze të mëdha na ka hedhur. Po na ka hedhur sepse aty nuk vinë dot armiqtë tanë. E ne kemi treguar që dim not. Falti. Dim të notojmë, kemi dalë në breg ja ku jemi. Bregu quhet albanologji. E nëpërmjet albanogjisë, që është e përbërë nga fjalët dhe nga dia dhe nga trashëgimia gojore që ka ardhur brez pas brezi me fjalë, me këngë, me simbole, sot mund të flasim. Pra të gjithë ata që dalin para ekraneve publike apo private, para kamerave, regjistrojnë video në YouTube, në fillim duhet të dinë, duhet të mësojnë, duhet të lodhen. Kjo nuk është punë e vogël, kjo nuk është një bisedë mes shokësh. Kështu që ne duhet të jemi bindës në atë që themi, se ndryshe të tjerë do të na qeshin, siç në fakt na qeshin. Ky mesazh është për naivët. Pastaj, që këtu ka dhe të tjerë që qëllimisht dhe enkas me para të tjerëve duan të manipulojnë dhe mistifikojnë edhe albanologjin dhe detajet për të cilat po flasim, kjo është e padiskutueshme. I dim edhe ata. Por mesazhin e kisha për ata naivët që kujtojnë se po bëjnë punë të mira dhe në fakt nuk japin mesazhe të mira fare, sepse duhet të jenë serioz dhe bindës. Duhet të bindim katedrat që historia botërore, shqiptare, albane, Yllire, e pellgut yllirik, e gadishullit yllirik, jo ballkanik, jo otoman, jo grek, jo slav, e gadishullit yllirik, pra të dalmatëve, të dardanëve, të albanëve dhe të epirotëve, duhet të rimërtohet. Dhe që kjo të bëhet, ne duhet të japim prova serioziteti dhe mençurie si të parë tanë. Ndryshe jemi dordolec, karagjoz, ignorant me ambicie, që nuk përtojmë të shpenzojmë kohë dhe para për fodullëkun dhe egoizmin tonë. Dhe atë mënyrën grindavece të njëri tjetrit më the të thash, jo po isha unë, jo po isha ti, nuk ka rëndësi. Ne kemi dalë këtu t'i bëjmë nderin nënës, dhe babait, dhe të parëve dhe gjyshrit, dhe Atdheut, dhe Mëdheut, jo vetes. Pra le të kthehemi ke Troja, ke Ylliada, Epopeja e Yjeve, që merr kuptimin vetëm në shqip. E këtij këngëtari të madh, pa dyshim të madh të historisë, Omeri, i panjohur ama, nuk e ka njohur kërkush. Por ka mbetur ajo çka ai ka thënë. Dhe ka folur në shqip. I ka vënë titullin dy këngëve të tij të famshme, Ylliada, që është Epopeja e Yjeve, pra me prezencën e perëndive të Yjeve, të cilat luftonin edhe si në një film vizatimor vepronin me njerëzit e tyre. Por ishin ato që bënin rregullat e lojës dhe ndikonin fitoren apo humbjen. Kështu na e
paraqet Omeri në gjuhën shqipe, i cili gjithashtu na tregon se mbreti i Trojës, Priami, që edhe ky është emër merr kuptim në gjuhën shqipe, gjuhën Ylire, ylirisht e vjetër. Priam, Prijes pra, mbret, i pari i fisit të Trojës, të Trojeve, të Trojes ton, trollit ton, thonë gjithë rapsodë, gegnia, të Trojeve tona, e Trojës pra, e truallit. Mbreti i truallit, i Trojës, ishte Priami, i pari, prisi. Kemi dhe Plutonin, yllin Pluton, një nga yjet e galaktikës tonë. Albanologjia është edhe astronomi. Na vjen me emrin e Platonit, e këtij dietarit të madh, mësuesit Aristotelit, i cili ishte mësuesi i lekës së madh. Si ka mundësi që gjithë ta heroj dhe na paraqiten gjithë me prisa, janë të gjithë tu rrotullohen këtu, flasin shqip, jetojnë, banojnë dhe ndërveprojnë në këto, trojnë në këtë territor, por në mënyrë abstrakte, këta sot i përkasin një entiteti të pashpjegueshëm që nuk ja gjejmë dot origjinën grek. Që s'do të thot asgjë. Dhe këtu vëre dëshirë të keqe. Dashakisi. Teodor Haxhi Filipi për 52 shkronjat e tij, që ai quajti alfabeti pellazik, ai dhe Hani, gjyshi i këtij komisionerit, i këtij deputetit europian gjermanit, studjues i madh, enciklopedist i madh, Johan Han, ka shkruajt në fletoret zyrtare, në dokumentat zyrtar të kohës, të botës akademike, duke dëshmuar që Daskal Todri, Teodor Haxhi Filipi, ka zbuluar alfabetin pellazik. Ishte revolucion, po, revolucion. Kulturor, shkencor, për kohën. Të gjithë këta personazhe që na le trashëgim Omeri, ky këngëtar epik balladash misterioze, janë të gjithë me plisa për mbikrye. Edhe vetë Elena e famshme, ajo që thuhet në mënyrë poetike, se është gjithmonë poezi, krimtari, letrare, që shkaktoi luftën e Trojës, të truallit pra, në shqip merr kuptim, domethënës, edhe do të thotë Elena, ajo që u la në derën e tjetrit, u abandonua, për të gjetur më pas një shkas, një motiv për të shpallur një sherr, një luftë, që në fakt ishte inskenuar dhe kishte për qëllim plaçkitjen, grabitin e pasurisë. Të fisit të cilit ju la kjo grua në derë, Elena, ju la në derë. Nga Menelau, edhe emri i tij Menelau. Me të lënë e me të larë. Gjithsesi, këto janë detaje, por këtë na e tregon Albanologjia. Unë vetëm po flas shqip, nuk po gënjej. Por anglezët nuk dinë shqip, edhe kanë të vështirë ta kuptojnë çfarë po them unë. Edhe latinët nuk dinë shqip, edhe këta studjuesit e huaj që mësuan shqip e mësuan, po se kishin në gjak, nuk e kuptonin. Mësuan një shqipe kështu si përfaqësore, se në fakt duhet ta kesh dhe në gjak. Është si puna e artistit e muzikantit, që të krijosh këngë të bukura dhe muzikë, duhet të kesh në gjak notën dhe tingullin. Sigurisht që pasaj përmirësohesh shumë, bëhesh artist i madh nëse dhe studion. Por mbi gjitha duhet ta kesh në gjak. Tash këta albanologët kanë bërë një studim të vogël që s'kan qenë shqiptar, por shumë pak kanë prodhuar. Se kanë pas të tyre, nuk është e tyre, nuk e kanë brenda. Si ai muzikanti pa talent, që mëso sa duash, shkon në shkollë sa duash, po se patë në gjak nuk është. Që këtu po flasim nëpërmjet gjakut shqiptar, kodeve tona dhe njohjes së gjuhës shqipe, po flasim shqip, nuk po gënjejmë. Kjo do përkthehet në anglisht e gjitha. Kështu që këto detaje janë shumë të rëndësishme
emri i Helenës, ajo që ngjau, mënyra si ngjau, duke zbrit nga aspekti poetik dhe letrar, duke dash për të folë për një histori, nëse është histori. Dhe kemi hyrë në fillimin e asaj historie që është quajtur historia e Trojës. Duke vazhduar me Ylliadën e Omerit, e Tuliksit, me Trojën, dhe historinë e saj të mbetur turbullt, të mistifikuar, ndoshta qëllimisht, për të humbur gjurmët e një turpi të madh, historik e shoqëror, të një intrige të pashoqe, të një lufte mizore dhe shkatruese, pas të cilës, ose me përfundimin e së cilës, humbën të gjithë. Humbën dhe trojanët, edhe Akejt e Akilit, edhe Mikenasit, e miqve, atyre që prisnin njerëz, dinë të prisnin, por që në fakt, nuk e di ma mbetën miqe. Dhe sot i gjitha i territori lullzuar, me gjitha ato qytetet të bukura të mrekullueshme, i gjitha i qytetrim kanë mbetur në rrëna të dukshme, që nga Salona e Kroacisë, poshtë në Kotor, në Dubrovnik, në Durrës, në Durrës, në Apolloni, në Bylis, në Butrint, në Korint, Yllion, Spart, deri në Izrael thash, në Filipen e Filipit. E kam shkuar personalisht. Nuk e kam me të dëgjuar si Omeri nga Uliksi. Se Omeri në lëm porosi kronikat, thonë ishte i verbër, s'kishte parë gjë. Pra historinë e kishte me të dëgjuar. Nga kush e kishte dëgjuar? Do ta gjejmë këtë. E dëgjuar me llafe pazari? Jo. Sepse ai na flet për detaje shumë të rëndësishme. Për heronj, për perëndi, për një luftë të organizuar, na flet për anije, 40 anije me nga 100 vet, për një qytet jo shumë të madh, të vogël, të rrethuar me ujë, me mure të larta, shumë të pasur, që ishte në synimin e të gjithëve. Por Omeri shkruan 2 vepra. Shkruan Ylliadën, Epopejën e Yjeve, ku tregon të gjithë luftën e Trojës, dhe Odisen, udhësin e Uliksit. Kjo është pjesa e dytë.